Islami në përmjet haditheve 4 Vendosja e emrit Detyrat e prindrëve ndaj fëmive I bënomeri trasmeton se i dërguar i Allahut pa që a qofë bitë ka thënë Emrat më të dashur për Allahun janë Abdullah dhe Abdurrahman Si që trasmetohet nga Aishja i dërguar i Allahut pa që a qofë bitë e kishte zakon të ndryshon të emrat e shumtuar Si që trasmeton Amr i bën shuajbi nga gjyshi i ti për mes babajt vet, i dërguar i Allahut pa që a qofë mbi të, ka urdhuruar që foshnjës ditën e shtatë ti njitët emri, ti pritën flokët edhe ti theret një kurban. E bud dërda trasmeton se i dërguar i Allahut pa që a qofë mbi të ka thënë, ditën e gjukimit do të thiren i me emrat të dhe të babalarve, ndaj vendosni emrat bukur. Në vitin e dhjetë të hijgjëretit në muajin, Rebjull e Well, Halid ibn Velidi bashk me një grup muslimanësh ishin dërguar të djemë të Haris ibn Kabit nga në Gjerani që tiftonin islam. Ata e pranuan të ftes, për që afuon islamin dhe së bashku shkuan të pejkamberi dhe than fjallën e dëshmisë. Ska zot tjetër, veç Allahut, dhe Muhamedi pa që qofën bita është i dërguari i ti. Me delegacionin fjal, kishtë ardhur edhe Ebu Shurajh El Harithi. I dërguari kishtë të gjuar se këtë njeri e thërisnin me lagapin Ebul Hakem, që të të thotë zotëru e si gjukimit, gje që si përqeo. A e thiri El Harithin, dhe ja shprehu shqetësimin që kishte. Ska më dyshje se e gjykua se pushtet të mbajtë si vetëm është Allahu. A i jep vendime dhe i përmbyllë ato. E pse ti thirësh e bul hakem? E bu shuraj e harithi u përgjigj. Kur populli im ka ndo një mos marveshje, vjen të kun edhe gjykoj. Të dyja palët pajtohen me verdiktin tim i dërguar i shtoj, për bukuri. Ju këna që shpirti që a i po zgjithë dhe të, të lashët e popullit, por me përdorimin e një emri hynor në këtë mënyrë së mund pajtoj, pranda je pyeti e bushuraj hun se sa fëmi i kishte. A i të regoj se kishte tre djemë, Shuraj, Muslim dhe Abdullah, kurse e djali mi madhë quaj Shuraj. A i tha, ti je e bu Shuraj babai i Shurajut. Dhe më pas u lut për të. Në shoqërinë rabe, ku i dërguari hyn paqja qof mbi të ka nisur për hapjen e shpalljes hyjnore, përdoreshin emra që reflektonin kulturën dhe mënyrën e jetesës. Përveç emrave bazë, si emra të dytë në përgjithësi janë përdorur akronimet që nisin me fjalën e bu. Babai dhe umu, nëna. Lagapet për lavdrim, fyerje, që shënjonin karakterin, veçorit fizike, emra me kuptim titulli, emra që flisnin për origjinën me kuptim fisnor dhe gjeografik. Siç ceket qartë në Kur'anin famlarth, Allahu ja ka mësuar emrat Ademit. Në sa të emrave dhe koncepteve që ju mësuan Ademit, njeriu filloi ta shndroi botën në një hapësirë të qytetëruar, të jetueshme. Me kalimin e kohës, njerëzit, për arsye fetare, gjeografike dhe kulturore, filluan që fëmijëve dhe qenieve të tjera të ngjisnin emra. Gjuha, e cila është elementi kryesor që formson kulturën, që nga Ademi është shndruar në mjet të të menduarit të përbashkët. Elementi kryesor që i mban gjallë shoqërit janë vlerat dhe idetë e përbashkëta të antarëve të shoqërisë. Nocionet dhe fjalet që përbëjnë gjuhën janë produktet kulturës në të cilën njerëzit jetojnë, por kënë diki më Nga njëra anë emrat për mbledhin vetë elementet e kulturës i gjegjise, nga anë atjetër një kulturë originale formohet në sajtë e emrave dhe termave të rinjë. Me që emrat janë mjete që sigurojnë për sieljen e kulturës në dërbreza, pe i kamberi pa që e qofë në bitë, i ka ruetur emërtimet e bazuara në emra, pseudonime dhe origin, kurse në vend të emrave që pasqyrojnë besimin dhe kulturën e idhujtarisë, ka vënë në përdorim emra të rinj që pasqyrojnë besimin dhe moralin monoteist dhe shokët e vet i ka udhëzuar në këtë drejtim. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të sugjeron emra që na kujtojnë adhurimin e Allahut. Për këtë arsye ka thënë se Allahu më së tepërmi pëlqen emrat Abdullah dhe Abdulrahman. Fëmijën e parë që ka lindur pas shpërnguljes në Medinë, e ka quetur Abdullah, kurse me kalimin e kohës, emri Abdullah është ndruar në emrin më të përhapur në mes të sahabëve. Pe i kamberi pa që e qofën bitë ka pohuar gjithashtu se emrat më të dashur për Allahun, janë ata që shprehin robrim adhurimin dhe Allahut, duke sinjalizuar për emra që fillojnë me fjalet adb, rob. Një njeriu ja ka ndryshuar emrin hynor, kajum, që nënkupton të mbikëqyrsin absolut në Abdul Kajum, rob i mbikëqyrsit. Si që trasmetohet, i dërguar i pa qof e qofë mbi të, kishtë reaguar edhe në rastin e Abdul Rahman i bën Aufit, e të cilit para se të kalon të në islam, ishte Abdu Amr, rob i Amrit. Në librin hujnor, në hynor, në kuran, përdoren sintagmat si robi Allahut dhe robrit e gjithë falsit. Pejkamberi fisnik preferon e emrat që fillojnë me abd, rob. Gjithashtu preferon edhe ata të pejkamberve të cilët janë dërguar për të përhapur të vërtetën dhe dretësin. Kur i lindi djali Ibrahim, u shpresi vijon. Sonte më lindi një djali, i vura emrin e tim, Ibrahimit. Njëherë e i mori në prehër djalin e Abdullah i Ben Selamit, e përkëdheli dhe u lutë për të, pas ta je quajti Jusuf. Dhe remrat e pejka mberve që u duen dhenë prioritet gjatë e mërtimit të fëmive, janë ata të të dërguarit Allahut, Muhammed dhe Ahmed. Në fakt, a i vetë ka dhenë leje për shfrydzimin e emrit të ti. Jepu një fëmive e mërintim, por jo edhe mbi emrin. Ndalimi i përdorimit të mbiemrit të tij ka për qëllim pengimin e ngatrrimit. Një herë i dërguar i paqja qof mbi të, dëgjoi një njerëz që ta thërriste shokun me emrin e Bulkasim. U kthye dhe i hodhi syt. Kur kuptoi se se kishte thirrur atë pejgamberin, sugjeroi që fëmijëve mund t'u vihet emri i tij, por jo edhe llagapi. Në një, një rast tjetër, ka këshiluar që ata që përdorin emrin e tij të vërtet, të mos përdorin llogapin e tij. Kurse ata që përdorin llogapin, të mos i thrasin fëmijët me emrin e tij Muhammed. Më vonë vërejm se i dërguari paqja qof mbi të, e ka ndryshuar këtë mendim. Aliu i tha se nëse pas vdekjes pejgamberit do të lindë ndonjë fëmijë, do ta quante edhe Muhammed, edhe Ebul Kasim kurse a i ju përgjigj. Po, së prish se i dërguar i Allahut, pa që qofë në ditë djalit të Talha ibn Ubeidullahut, i ka vendosur emrin e bulkasim një nga mbi emrët e mirë njohur të të dërguarit të Allahut. I dërguar i Allahut, pa që, që qofë në ditë, e ka par me vend që përveç emrave të pejkamberve, fëmijët të pakzojnë edhe me emrat e njerëzve të mirë, Mugire i bën shube, rëfen se Mohamedi pa që e qofë në bitë, e kishtë dërguar në rajonin e në gjëranit, banorët e cilit e kishin pyetur. A se ledzoni motër e harunit? A s'ka kaluar shumë ko mes musajt dhe isajt? Kësaj pyetje, mugire nuk diti si ti përgjigje dhe njarjen ja të regoj Muhammedit pa që e qofë në bitë, i cili shtojë, Pse su the që kanë përdorur emrat e pejkamberve dhe njerëzve të mirë para tyre? Pakëzimi fëmijëve me emrat e pejkamberve dhe njerëzve të mirë është një praktikë mirë që ka vazhduar edhe në kohën e sahabëve. Zubair ibn Awami ka thënë: Talha ibn Beidullah u ka vendosur fëmijëve të vet emra pejgamberësh. Edhe unë me dëshirën që të jem dëshmor, do të vë emra dëshmorë. A i nëndë fëmijit e vetë i pati emërtuar me emrat e sahabëve dëshmorë. Abdullah, Mundhir, Urwe, Hamza, Gjafer, Musab, Ubejde, Halid dhe Amar. Shihet se i dërguar i pa qa qofë në ditë, ka sugjeruar emra që kanë kuptim të bukur dhe asocime pozitive në mendjen e njëri jutë. Në këtë kontekst, në ka lajmëruar se emri Harith që ka kuptimin e përqarjes për dy dhe ahiret, dhe tjetëri, hemam, që ka kuptimin e të qenit i ndjeshëm dhe i mënduar, janë dhe remrët e bukur për Allahun e lartë më Emri është një element që e prezenton njeriun para të tjerëve, që i mundëson të kryoj raportet të ngrohta të sinqerta, ka funksionin e dalimit të individit nga njerëzit e tjerë. I dërguar i Allahut, zgjithë e emrët e natyrshëm, mjaftonte që emri reflekton të reflektonte një cilësi të bukur të njerëzit. Sahabin Feth, që merre me ndriçimin e xhamisë pejgamberike për shkak të këtij tipari të tij, e mbiqueti Seraj driton. Pejgamberi paqja qof mbi të, ka kërkuar që të mos u vendosen fëmijëve disa emra të caktuar ose i kanë ndryshuar vetë. Në krye të emrave të mos aprovuar, janë ata që binin ndesh me besimin në një shmërin hynore. I dërguari i pati ndryshuar emrat si Abdul Kabe, robi qabes, Abdul Hajer, robi gurit, e të njajshëm me ta sepse vetëm Allahu meriton të adhurohet dhe të i robrohemi. Pe i gamberi pa që qofë mbi të për mes adithit, ditën e gjykimit, emri më i keqë në audiencen hynore, do të jetë emri ati që është në biquetur me likule mlak, sondimtari i sondimtarve. Kam daluar që dikush pa marë parasysh statusin e ti të përmendet me një emrë ose atribut të këtil. Ky atribut në kuptimin e vërtet i përket vetëm Allahut, askush kush post të lartit, që është sundu e si vetëm smeriton të cilësohet me këta atribut i dërguari nuk pajtohet që bebet të bakzohen me emra që lidhen me rebelimin dhe Allahut, pra i ndryshon të emrat e til të dhenë në foshnjëri. Emrin asije që ka kuptimin e kryen gritses, e ndryshoj me emrin gjemile që shpare bukurin, kurse emrin asi që do të thot rebel, e zëvëndsoj me emrin muti për nderuës. I dërguari nuk i pranon të emrat e gjda dhe kubab që njën si emrat të djallit. Si që të regona ishja, pe i kamberi pa që qofë mbi të, i ka ndryshuar edhe emrat që njallin asërcime negative. Thuet se a i e ka zvëndsuar emrin esrem, që ka kuptimin e njëriu të prerë, të krasitur, të ati që i ka kaluar koha, me emrin zurra, që nënkupton blerimin dhe pleshmërin. Gjithashtu e ka ndryshuar emrin Shihab, që nënkupton zjarrin, me atë Kisham, që ka kuptimin e bujarit, kurse emrin Gurab Sor e ka ndryshuar me Muslim. Ngjashëm, Omeri pyeti njëri që i kishte ardhur pranë se si quhej dhe me të marr se emri ti ishte Mesruk i tij ishte Masruk ibn Ejda. I rëfeju ati se i dërguar i Allahut ka thënë se e gjda është një nga emrat e larkë qoftit dhe shtoj. tani një tutje, ti je Mesruk Ibn Abdurrahman. E kam beri pa që qoftë në bitë duke pasur parasysh mundësin se mund të lëndohen mardhënjet ndër njerëzore, i ka ndryshuar emrat e gëber më i madhi, berre i pamkatë, që qartësisht të regojnë mëndje madhësi dhe krekosi. Më parë kishtë ndryshuar emrin e parë të Zejnëbë bintu e bu se berre dhe kishtë shtuar. Mos të ntoni talani vetën, zoti i një të mirët nga mesi juaj. Duke përkujtuar se gjatë e mërtimi të fëmive, duhet pasur parasysh kjo pikë.